Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni emisionin 10 minuta. Qeveria vendosi që të themeloj edhe Universitetin e dytë publik shqiptar, Universiteti Shtetëror i Shkupit, që të mbajë emrin e humanistes shqiptare Gonxhe Bojaxhiu. Pas themelimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës më 4 qershor të vitit 1994, në Maqedoninë shqiptare do të kenë edhe një fole tjetër për mbjelljen e dijes. Sonte në emisionin 10 minuta të ftuar kemi profesorin universitar Avzi Mustafa, njëherë edhe kryetari i Unionit të Inteligjencës Shqiptare në Maqedoni. Profesor, mirëserdhët. Mirëserdhët. Vendimi i qeverisë për të hapur edhe një universitet tjetër këtu në Shkup, si e vlerëson? A ishte kjo e pritur pasi që kishte edhe debate rreth kësaj teme? Së pari ju falenderoj për ftesën. Unë kur duhet si ide pa marrë parasysh nga duhet, unë e përkraqë në fillim dhe pas meje në atë portalin që botova, u të pronuncun shumë intelektual të ndryshëm, qoftë nga Maqedonia, Kosova dhe Shqipëria, por edhe Maqjar. Dhe me të vërtet, kjo ide që sot po e shofë se po jetësohet, për mua është një arritje shumë e madhe, po jo vetëm për mu, jo vetëm për Shqiptarët e Shkupit, po për të gjithë Shqiptarët që jetojnë, kudo që jetojnë. Dhe unë këte ide e përshëndes dhe besoj se tani kur do të qetësohet, do të japë rezultatet e para. Cila do të jetë e veçanta e këtij universiteti? E veçanta e këtij universiteti është ajo se këtu do të hapen jo pandame të universiteteve që ekzistojnë në gjuhën shqipe, por do të ketë grupe studimore që në përgjithësi u mungojnë shqiptarëve, se do të hapet Fakulteti i Shkencave Teknike e Teknologjike, Fakulteti i Informatikës, Fakulteti i Arkitekturës dhe Gjeodezisë dhe Fakulteti i Shkencave Sociale. Kështu që ne kemi shkuar në atë që të mos ketë pandame në universitetet që janë normalisht se mund të ketë diku nga informatika, por përsëri ka nevojë për kuadrë të tillë që të ketë në disa fakultete apo universitete që do të hapen, do të ketë studentët të interesuar. Mi si vlerësoni debatët që po zhvillohen pro dhe kundër hapjes së një universiteti të ri në Shkup? Unë besoj se nuk ka kundër, as i shqiptarë, sidomos se me kohë Shkupi i takon që të ketë një universitet, dhe të them të vërtetën se edhe me themelimin e Universitetit Tetovës, që në fillim ne shumica e intelektualve përkrajm që Universiteti Tetovës të themelohet në Shkup, po ishën ashtu kushtet që nuk ishte mundësi dhe prandaj. Gjithashtu edhe Universiteti i Evropës Jugëlindore, ideatorët dhe me ndihmën e të huajve, kërkonin që me çdo kusht që të hapet në universitetin, të hapet në Shkup. Gjithashtu u bisedu që Akademia Pedagogjike, gjithsesi Fakulteti Pedagogjik, të jetë ndërtesa ku të vendoset Universiteti i Evropës Jugëlindore. Mirë po, ja, rrethanat ishte të tilla. E dyta, Shkupi si kryeqendër, do të thani, ngrihet mbi një shtrat të begat të arsimit të kulturës se këtu në Shkup kemi pas normalin Zef Qushmarku, kemi pas Akademinë Pedagogjike me disa drejtime të ndryshme, kemi pas katedrën e gjuhës dhe zis, dhe kështu, mbi këtë shtat rritet një universitet i ri që do t'i plotësoj nevojat e shqiptarëve, jo vetëm të Shkupit, por ma mërë menja se këtu do të gravitojnë edhe Kumanova, Preshevë, po një pjesë e madhe edhe student nga Kosova, po edhe nga Shqipëria. Mirë, efekti i një universiteti të ri në Shkup, sa mund të ndikoj të Universiteti Shtetëror i Tetovës në programin e universitetit në regjistrimin e studentëve? Kjo u dëshmu për arsye se të dy universitetet që ekzistojnë, do me thënë Universiteti Shtetëror i Tetovës dhe gjysë privat i Evropës Jugëlindore, hapën studimet e dispersuara, në të cilat e studime nuk dhatë rezultatet e efekshme, dhe ajo u pase është e nevojshme që të themelohet një universitet ku do t'i ketë të gjitha ato kushtet për cilat duhet të studiojnë, dhe më thamë, studentët që do të vinë. Dhe gjdo vit regjistronë nga 800 student. Por efekti i studimit të atyre paraleleve, të them, të atyre studimet dispersuara nuk dha, asë një rezultat nuk dha, dhe përndaj kjo, dhe më thamë, është dashtiu që të mendojmë për një universitet që do tjetë
i veçëm do të jetë në kryeqendër, për arsye se kryeqendra i jep të gjitha konditat dhe kushtet për të studiuar dhe për të luftuar tamam ashtu si ka hije një studenti. Kush janë ato kushtet? Po kushtet janë ato, se këtu në Shkup janë të gjitha, është biblioteka kombëtare, është arkivi shtetëror, janë laboratoritë, janë, do të thënë, institutet përkatëse të cilët janë të pasuruara me literaturë, me pajisje të ndryshme, që do të ndihmojnë që sa ma shpet dhe sa më në njërë cilësore të pregaditit një student, se sa në universitetet cilët sa do këdo, thonë se janë universitetet, por nuk i kanë krijuar kushtet të tillat, cilët nuk mund të gjenë asë një libër, nuk mund të gjenë, për shemë, nuk e të stojnë biblioteka, kurse këtu i kanë të gjitha mundësit i kanë. Një profesor, ju keni një përvojt të madhe në sferën e arsimit. Menone se më parsore është cilësia e arsimit të lartë, se sa shtimi universitetetve, kur kemi një numër të madhe të diplomuarve në drejtime dhe ndryshme. Këtë si shpajtonë me këtë, se dojtë të shtojtë cilësira, po cilësia dhe një shtojtë edhe me konkurencë. Kjo do tjetë, të më thënë, një universitet i ri që do tjetë konkurent dhe atëherë, kur do të bëjmë konkurencë me universitet të tjera, sigurisht do shtohet edhe cilësia, dhe e dyta, ky universitet, unë besoj se nuk do tjetë aqë, si të them, që të mund, si që me doshtë e në filim, se do të bëjt për arsye që të pranojnë kuadrat të një partijet që jashtë përshën, kjo nuk ka të bëj. Ky universitet në Shkup do tjetë tregjusor, për krasë u Shqipe, Macedonisht do tjetë edhe tujtë, dhe mendojmë se në tashmen për të reguluar. Gjitha këto qështje të jetë edhe rektori i huaj, kështu që nuk do të ketë që të mund të dikoj do një partia, apo do një, ku e disi të gjej një shpreje për këto. Kështu që unë mendoj se ky nuk e cenon, nuk e zhvlerëson universitetin e tosë, për kundrazi, ne nga universitetin e tosë do të marrim edhe kuadrë, do të bashkëpunojmë, mund të tashët bendojmë për disa studime programore, ku janë kushtet matë mira të vinë këtu, në Universitetin e Shkupit. Ju si drejtues i Unionit të Inteligjencës Shqiptare këtu në Maqedoni, mendoni se vlerësimi juaj në fakt për arsimin në Shqip, a është nevojshme ndonjë një platformë apo propozim për reformat të ndryshme të reja? Po, ne kemi bisedu, në këtu vjenë, që duhet pa tjetër të them para opinionit se medaljen e kësa ideje, që në fillim edhe unë isha skeptik, ndoshta mos jetë do një marketing politik, po ja dhe a zoti se kjo ideje u jetësu. Dhe unë si kryetar ndërmora që të bisedoj me disa shoqate që veprojnë në Shkup, dhe kështu që lidhja e arsimtarve shqiptarë në Shkup, lidhja shoqata historianve shqiptarë që veprojnë në Shkup, Jehona e Karadaku që u bashkan gjitë për arsye se ato gravitojnë këtu dhe diskutum rrëth hapjes të këti universitetet të ri. Kështu që ato e u prononcun në mënyrë pozitive dhe ne i dërgum edhe një përkrahje ministrit të arsimit. E, sa i përket asaj se duhet të bëjnë reforma, unë këtu mundën shkurt të them se janë silë shumë ligje të cilët nuk respektojnë ato ligje dhe aty ku nuk respektojnë ligje nuk mund të ketë kërkosh edhe cilësi. Mandet mos flasë për pagën e cilja është minimale një profesori, nuk ka kushtet, dhe me thanë ata që i takojnë. Gjithashtu do të isha ndalë të them pak se arsimit nuk i dojnë ligje, po i dojt përkrahje dhe motivim. Unë besoj se egziston të formohet ashtu si shë egziston në bot një bord i cili do tjetë dërmjet dhe me thonë Ministrisë së Arsimit dhe universiteteve apo shkollave tjetë që do t'i koordinoj punë dhe t'i shofë ta mamë ashtu të gjitha ato aspektet cilët janë të nevojshme. Kështu se që kemi filluar dhe me thonë që të mos respektojnë ligje, të silën ligje të shpejta me procedurë të shpejtuar gjithësësi nuk do t'japit rezultat. Përndaj, në tashme, ne mendojmë që edhepse e kemi marë Bolonjen kartën të punojmë si pas kartës Bolonjen, ne nuk mund të pranojmë ajo që i ka shtetet me tradit arsimore të kaluarë,
domethënë një traditë shumë të madhe dhe pa i bë analizat, pranon ligje të cilat më vonë do të sillin dëm arsimit tonë. Profesor, do falemndroj që ishe mysafir në studio. Faleminderit edhe ju. Shkues të nderuar, ndoqë të intervistën me profesorin universitar Avzim Mustafa. I faleminderit për vëmendjen, bashkëmiropafshim.